Kanadaja është vendosur të sigurojë Ukrainës një paketë të re ndihmë ushtarake, duke përfshirë raketat Air-Air, AIM-09. Ministria e Mbrojtjes kanadeze njoftoi vendimin pas një takimi tjetër të grupit të kontaktit të mbrojtjes së Ukrainës në formatin Ramstein. Ditën e djeshme, u zhvillua takimi 12 i ministrave të mbrojtjes së shteteve partnere të Ukrainës. Kanadaja do t'i dhurojë Ukrainës 43 raketa AIM-9 nga inventari i CAF-it, thuhet në raport. Plani i saj është të ndihmojë Ukrainën që të sigurojë qiellin e saj në sfondin e sulmeve të vazhdueshme ruse.